Kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha ka inspektuar punimet në rrugën Gramos Pashko pranë qytetit Studenti. Gjatë takimit me banorët e zonës, Basha tha se infrastruktura e të gjitha rrugëve të kryeqytetit do të jetë sipas standardeve europiane, duke theksuar se kjo rrugë po bën një nga investimet më të mëdha të Bashkisë së Tiranës. Zhvillimi i infrastrukturës së qytetit dhe rikthimi i saj në parametra europiane, jo vetëm me asfalt, por me kanalizime, me zhvendosjen e këtyre shtyllave të elektrikut nën tokë, të lidhjeve elektrikut nën tokë, me ujësjellsin, me rrugën me parametra europian, me trotuar dhe gjelbrim, është projekti që inaugurojmë sot për rrugën Gramos Pashko. Është një nga projektet më të shtrenjta që paguhet me fondet e buxhetit bashkisë dhe që do të bëjë të mundur përfundimin brenda 10 muajve të ardhshëm të kësaj traseje me gjatësi afro 1 km. 5 rrugë të tjera do të hapen në tjera mini bashki, njësi bashkiake të qytetit javën e ardhshme dhe gjithsej Bashkia Tiranës me buxhetin e saj për vitin 2012, siç e ka miratuar në konsultim me këta banor dhe kudo në Tiranë, do të financojë plot 47 segmente rrugore dhe 12 bloqe banimi. Basha theksoi gjithashtu se do të investohen të gjitha rrugët hyrëse për në rrugën Gramos Pashko, ndërsa ashtoi se ky projekt hap siparin e investimeve publike për Bashkinë e Tiranës në rrugë dhe kualifikime të bloqeve urbane të reja apo të vitra. Punimet e rrugës Gramos Pashko, të cilat kapin vlerën prej 70 milion lekësh, pritet të përfundojnë në muajin qershor të vitit 2013.